Një besa. A keni marrë një pa, a keni në një në fisë jam sharë, apo jeni varikarin, pa njëri? Oh, qifsha të mëdhenj mesi. Sa punëtor jam rëpë të motrat. Ja u qif Qemali motrat, ja u qif familjen. O bos, qa bosi kari kena përfunu të lajën? Varikarin. As ti mi laje varikari se imi, i le me shku. Varikar, se edhe femën as me gatu, s'din as me la, vetëm me hapë kam. Një se di me amor më goj. Ja u qift motrat Qemali, respekte. Ua, pidhrapsha! Iki si u qiva motra, shpërdauni! O të shkërdhima. Hajr, o shoku, se më të të pa këtu. O djali. O shok. Ike, e, ike më më hani karë se më futën sherr me shok. Se jam të po zhurë, më vari karsa. E, se o shiva motë, të rëpëshira. Është thot Ela Live, kush El mërë bo? Cila El? Laj mërë mirë, thot, i ka e, pjellë rëpsh, laj mirë, rëpshirë. S'ka nevojë më thonë, si laj vetëm, vari kars. Është profesioni jem, di. A, zysha. Apo Ela Kristela, o Ela Kristela, e ka në herë zot kiri. A e ke pa një gur badem? Kujt kryet bira pillit kry me karin tem. A disa vetë janë se është në live. Jo një 3000 vetë pa blloku live-i. Shi zire. O çuna, bëni një 200 share, po shkoj pak 1.8 ose ik një vari karin dilni këtë. Ose dilni një këtë. Bëni marrë për share se na rrëtet karin ju që shani si u shiva motrat. O, no, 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 ta ka bo dhe ty, po për se ke rradhë nesër. Ne e ka borë, për mend. Se mërë si rri live 1.7 një aqi modë nuk shka 1.8. Ka bllokim audience. Sa i mirë i lajnë anë e modër. Rrini mirë se u shiva motrat, rëpqimat veqin. Ma një amenin këtu se u shiva rëpsilanen. Pjell motra, tak, hidhet këtu për shembull, theri, Bëhet pak me shkum, a kupton se të hapet kjo, se mos ngela, a kupton theri në prejen. E bë kështu pak me shkum, edhe fillojmë tani aksioni. Është plava pak me ujë të ujë, edhe fillojmë tani e japim kështu. A ke parasysh sho, bam, ta kështu, e kap komplet, e ke parasysh, e lamë nene, fillojmë me lëmë nga krahu tjetër. Ma një minim si si u qiva motrat. Ja, e lava kështu, edhe këto që e kap kështu, ja bë dhe këto me.